Vllaznia Luftëtare është sfida javës së 50 kampionatit që do luhet ditën e diel dhe për Shkodranët konsiderohet detyrë fitoren këtë përballje në një farë mënyrë futbollistët Kuqe Blu janë në presion për të marrë me çdo kusht 3 pikëshin, por nuk mendon kështu trajneri Mirza Stadionuz. Në prononcimin e ditë parkndeshjes për gazetarët e ka deklaruar se futbollistët kanë të qartë se çfarë duhet të bëjnë. Tani mi ne kemi ndryshë opsion. Nuk kemi opsion tjetër, vetëm opsionin e fitores. Prandaj edhe jemi përgatitur këtë javë. U kthyem pas një situatë shumë vështirë që kalon pas dëmtimet që kemi pas po i rikuperojmë. Kemi harru padrejtësitë që kemi pas ndaj Vllaznisë. Fitoren e pikës ndaj TUT-s dhe fitores në ndeshjen e kupës, futemi maksimalisht në këtë ndeshje. Kjo është gjithçka afër një fitore, çdo gjë ndryshohet. Një humbje ulësh poshtë. Kjo diferencë e vogël do të theksohet më tepër aty nga fundi i nëntorit. Do shihet se cilët skuadra do jenë sipër në tabelën e renditjes, cilat do jenë poshtë. Më e rëndësishme për ne është që nesër të fitojmë dhe të bëhemi gati për ndeshjen e radhës. Tri vota, normale. Shpejt normale, nuk ashtë të nëntorit. Nema priks. Normalno, i oni znaju da je to mora da pobedi. Edhe ata dinë se duhet ta fitojmë të. Nema druga opcije. Ska opcion tjetër. Ndaj Gjirokastrit do të mungojnë në formacionin e Vllaznisë mbrojtësi Gligorov dhe mesfushori Krimi për arsye dëmtimesh, si dhe Ramadani skualifikuar për kartona, por kjo duket se nuk përbën problem për stafin teknik. Ata kanë në dispozicion një kontingjent të mjaftueshëm lojtarësh për të zëvendësuar dhe për të fituar këtë përballje që do luhet në orën 16:00 dhe pa praninë e tifozëve për shkak të dënimit të fushës së Vllaznisë.